Moti i keq, i cili ka kapluar prej më shumë se 24 orës të gjithë territorin e vendit tonë, ka shkaktuar problematika të shumë në disa qarqe. Një lajmi mirë është se në orët e parë të mëngjesit të sotëm, rruga arë bëjtë është hapur sërrisht. Nërsa në qarkun e kukësit, temperaturat e ullëta duke se po përshkaktojnë probleme me energjin elektrike, pasi njësit administrative, topojan, shishtavec dhe bytyq për disa orës janë pa drita. Bëhet me dje se oshe e është në teren dhe po punon për e defekteve. Situata para qitet kritike në Dibër pasi për shkak të temperaturave të ulta ka pranitë të madhe akulli në rrugë dhe lëvizet po bëhen me vështirësi. Aksi rrugës së Arbrit, segmenti i bypassit, lëvizet me zinxhir, ndërsa problem bëre të aksi Peshkopi-Lur, pasi për disa orësh vion të jetë i bllokuar. Gjithashtu, si çdo vit, problem bëhet edhe mungesa e energjisë elektrike në njësitë dodës, Reç, Lur dhe Selisht. Situatën në qarkun e Korçës paraqitet e vështirë pasi rreshtet e dëborës kanë krijuar ngrica në, në rrugë, duke vështirësuar lëvizjen e automjeteve. Fatmirësisht deri më tani problemi me energjinë elektrike nuk ka. Megjithatë, OSHE po qëndron në gatishmëri pasi dihet që rrjetet elektrike në disa zona të thella është i amortizuar. Në zonën e thethit, dëbora raportohet se ka arritur në bidh 10 cm, por akset janë të kalueshme me gjisa apelohet nga rëshë që drejtuajse e mjetëve të kenë kujdes gjatë ditës, pas i ka prezencë të lartë të ngritësave në rrugë. I gjithë qarku i Elbasanit është pushtuar nga ngritësat të gretët të, të shtunë, ndërsa ka patur reshe dëborë në lartësi. Nuk ka probleme në rrugët nacionale, ndërsa në segmentin Lunik klein të akset rrugorë Librash Stërblev, kësh Si pas Meteo Alp, Ditën e sotme do të mbeten prezente vranësira e dendura në zonat juglindore dhe verilindore, duke gjeneruar rreshje dëbore. Vetëm orët e vona të pasdites do të sillin përmirësim të kushteve atmosferike dhe intervale me kthjellime në vend, por ngricat dhe temperaturat e ulta do të vijojnë të jenë problematike.